Mirëmëngjesit nderuar telekuajs të Drita Televizionit, jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 26 korrik dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që t'i ndiqni. Niste 26 korrik. Ngjarje 1139. Konti Alfonso deklarohet mbreti i parë i Portugalisë dhe shpall pavarësi nga Kastilët. 1309. Henri VII njihet si mbreti i Romakëve nga Papa Clementi V. 1788. New York ratifikon Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara dhe bëhet shteti 11 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1847. Liberia shpall pavarësinë. 1887. L.L. Zamenhof botoi librin e parë të gjuhës së planizuar Esperanto në rusisht. Lindje. 1856. Lindi George Bernard Shaw, dramaturg anglo-irlandez. 1915. Lindi Dhimitër Shuteriqi, shkrimtar dhe poet shqiptar. 1944. Lindi Nexhat Daçi, politikan kosovar. 1959. Lindi Kevin Spacey, aktor amerikan. 1964. Lindi Sandra Bullock, aktore amerikane. 1966. Lindi Anna Rita Del Piano, aktore italiane. 1967. Lindi Jason Statham, aktor anglez. 1973. Lindi Kate Beckinsale, aktore britanike. 1979. Lindi Edona Lalloshi, këngëtare shqiptare. Vdekje. 1952. Vdiq Evita Perón, politikane argentinase. 2007. Vdiq Skip Prosser, basketbollist amerikan. 2009. Vdiq Marcel Jacobson, fotograf amerikan. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Mikhail Kalashnikov, i cili është shkencëtar i cilit shpiku Kalashnikoven. Rusi Mikhail Kalashnikov shpiku armën që mban emrin e tij në shekullin e 20. I lindur më 10 nëntor të vitit 1919, ai ishte një mekanik tankesh në ushtrinë sovjetike gjatë luftës së dytë botërore. Ai u plagos gjatë pushtimit gjerman të BRSS-s në vitin 1941. Duke parë nga afër avantazhin luftarak të dhënë nga armët e zjarrit superiore të Gjermanisë, Kalashnikov vendosi të zhvillonte një armë më të mirë, ndërsa ishte ende në ushtria e prodhoi disa modele që humbën nga konkurentët përpara se të prodhonte përfundimisht AK-47-ën e parë. Emri i shpikjes më të madhe të Kalashnikovit qëndron për automat Kalashnikova 1947, viti kur u prodhua për herë të parë. Në vitin 1949, AK-47 u bë pushka sulmuese në ushtrinë sovjetike. E miratuar më vonë nga kombet e tjera në Traktatin e Varshavës, arma përhap shpejt në mbar botën, duke u bërë një simbol i revolucionit në vende të tilla të largëta si Vietnami, Afganistani, Kolumbia. Gjatë jetës së tij të gjatë, Kalashnikovi zbuloi të ndryshonte dizajnin e tij klasik. Në vitin 1959 filloi prodhimi i AKM-s së tij, i cili zëvendësoi marsin e bluar të AK-47 me një të bërë për metale të stampuar, duke bërë atë më të lehtë dhe më pak të kushtueshëm për ta prodhuar. Ai gjithashtu zhvilloi mitralozin PK të ushqyer me fishek. AK-47 të modifikuar janë ende në prodhim në vende të botës. Për punën e tij, Bashkimi Sovjetik i dha Kalashnikovit çmimin Stalin, yllin e kush dhe urdhrin e Leninit. Në vitin 2007, presidenti Vladimir Putin e veçoi pushkën Kalashnikov si një simbol të gjeniut krijues të popullit të tij. Ai vdiq si hero në vitin 2013 në moshën 94 vjeçare.
Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur edhe bimës së kamomilit, i cili përdoret dhe si çaj, cilat janë disa nga veçoritë e tij dhe përmirësimet e tij dhe përfitimet që i bëjnë organizmit ton. Një prej bimëve mjekësore më të vjetra, kamomili, mendohet se është përdorur fillimisht nga egjiptianët e lashtë. Sot gjendet në dy forma të ndryshme, të përdorura për qëllime mjekësore, kamomili gjerman dhe kamomili romak. Kjo lule që i ngjason diellit është një ndër më të përdorurat dhe më të studiuarat nga mjekësia moderne. Jo më kot, kamomili është një nga çajrat më popullor dhe në Shqipëri. Ky çaj ka aftësin të ndihmoj trupin dhe organizmin të çlodhet e të bëhet gati për një gjumë të rehatshëm dhe të qetë. Çaji kamomili dhe vajrat që kanë si përbërës këtë bim përdoren gjithësisht për vetit e tyre qetësuese. Megjithatë, efektiviteti i kamomilit si një ndihmës për gjumë ende nuk është provuar shkencërisht. Për një frymarrje më të qetë gjatë ftohjes, kamomili është përdorur si një kurë për ftohjet, pasi qetëson ndjeshëm shqetësimet e shkaktuara nga ftohja. Studime paraprake tregojnë se thithja e avullit që përmban ekstrakte kamomili zbut problemet e shkaktuara nga infeksionet e rrugëve të frymarrjes. Kamomili përmban element antiinflamator, të cilët mund të shpjegojnë këtë efekt pozitiv. Një studim i publikuar në Revistën e Kimisë së Bujqësisë dhe Ushqimit doli në përfundimin se konsumimi i çajit të kamomilit rrit komplekset antibakteriale në trup. Studiuesit mendojnë se kjo është arsyeja pse konsumimi i rregullt i kamomilit lufton ftohjet. Kamomili ndër të tjera përdoret dhe për kurimin e dhimbjeve të stomakut, të barkut, për të kuruar plagët, ekzemat. Përdorimi oral i çajit të kamomilit ndihmon në qetësimin e problemeve të lëkurës si ekzema, dermatitis, urtikarien dhe rezultatet nuk janë provuar ende, por këto metoda funksionojnë. Parandalon kancerin. Shumica vlerësimeve të frenimit të rritjes së tumorit nga kamomili përfshin studime me apigeninin, i cili është një përbërës aktiv që gjendet tek kamomili. Një studim nga Departamenti i Urologjisë në Universitetin Case Western Reserve në SBA demonstroi efektet frenuese të apigeninës në kancerin e prostatës. Kështu ka dhe hetime të tjera mbi modelet paraklinike të lëkurës. Gjithashtu, kamomili përmirëson kushtet kardiovaskulare. Ai përmban flavonoide të pasura me antioksidante të shoqëruara ndjeshëm, me uljen e rrezikut të vdekjes nga sëmundjet koronare të zemrës tek burrat e moshuar. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 20 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi mesatare, një deri në 5 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëshë të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 25 deri 31 gradë Celsius, Kukës 20 deri 24 gradë Celsius, Peshkopi 20 deri 26 gradë Celsius, Tiranë 28 deri 30 gradë Celsius, Durrës 26 deri 28 gradë Celsius, Kavaj 27 deri 28 gradë Celsius, Elbasan 25 deri 32 gradë Celsius, Berat 24 deri 31 gradë Celsius, Korç 20 deri 26 gradë Celsius, Vlorë 26 deri 32 gradë Celsius, Gjokastër 22 deri 32 gradë Celsius, Sarandë 23 deri 30 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 31 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 15 deri 27 gradë Celsius, Podujev 14 deri 29 gradë Celsius, Skënderaj 15 deri 29 gradë Celsius,
Pej 17 deri 28 gradë Celsius, Prishtinë 15 deri 30 gradë Celsius, Gjakov 18 deri 29 gradë Celsius, Malishev 16 deri 29 gradë Celsius, Gjilan 17 deri 31 gradë Celsius, Ferizaj 16 deri 29 gradë Celsius, Kaçanik 16 deri 31 gradë Celsius, Prizren 16 deri 29 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj ta ndiqni në rrjetet tona sociale, Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.